Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur dëgjues, muzikdashës të Radios Ngjallja, dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam truparin e odës së 7 zbritësoreve të fjetës së Ylindëses, Zjarrit Ball i bëri burorisht në tingull të parë eso. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Zjarrit Ball i bëri burërisht, mali hyshëm i të tre djemave, dhe tirani u përqesh, me një vesë prej qelit, dhe kur djem të me këndim, si dhe me lirë këndonin, këngën mes të flakëve, o Zot që je shumë i lavdëruar, nga të gjithë të rrit, si edhe i bekuar. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë tërparin e odës së 8 të zbritësoreve të fjetës Ylindëses, flaka vesuese për djemt, në tingull të parë eso. Në kishën e krishterë ortodokse, kremtimi i fjetjes Ylindëses përfshin së pari fjetjen dhe varimin e Vegjëreshës Mari dhe së dyti ngjalljen dhe zhvendosjen e saj në qiell. Nuk ka asnjë informacion në lidhje me fjetjen e Ylindëses në librin e Dhjatës së Re. Ne mësojmë për të nga tregimet e njerëzve të rëndësishëm të kishës, si Shën Joan Theologu, Shën Dionis Aeropagjiti, Shën Domesti i Jerusalemit, Shën Andrea i Kretës, Shën Gjermanoi i Konstantinopolis, Shën Joani i Damaskut e të tjerë, si dhe nga himnet përkatëse të imnologjisë kishtare. Në këto tekste, ruhet tradita e lashtë dhe e vërtet e kishës për këtë ngjarje të Ylindëses. Kështu, si pas traditës kishtare, nëna e Isu Krishtit, Maria, pra Vigjëresha Mari, u informua për vdekjen e saj të afërm nga një ëngjël 3 ditë për para se të ndodhte, dhe filloi të përgatitej në përputhje me rrethanat. Ajo lutet në malin e ullimve dhe u aje pasurinë e saj 2 fqinjve të veja. Për shkak se në ditën e fjetjes së saj, jo të gjitha apostujt ishin në Jerusalem, ndërsa po predikonin deri në skajet e tokës, një re i kapi dhe i solli tek ajo. I vetmi që mungon është apostull Thomai. Fjetja e Ylindëses u bën në shtëpinë e Joan Ungjillorit, në të cilën banonte nëna e Perëndinjëriut. Pastaj ja mbyllën sytë, apostujt e çuan në shtratin e vdekjes, në kopshtin e Gjetsemanis dhe e varrosën. Gjatë transportimit të lipsanit të saj, hebrejt fanatik u përpoqën të përmbysnin shtratin e saj të vdekjes, por u verbuan. Vetëm njëri prej tyre arriti ta prekte, por një kamë e padukshme ja preu duart. Kishin kaluar 3 ditë nga varimi i Vigjëreshës, kur një re e kapi Thomain dhe e vendosi pranë varrit. Prej andej, ai pa nënën e Zotit duke u ngjitur në qiell dhe thiri: Vigjëresha ime, ku po shkon? Pastaj Vigjëresha hoqi brezin e saj dhe ja dha. Dhe më pas ajo u zhduk përpara tij. Pastaj apostull Thomai shkoi tek apostujt e tjerë dhe filloi të lutej që të hiqnin gurin që bllokonte varrin e Vigjëreshës, në mënyrë që dhe ai të ndëronte trupin e saj për t'i dhënë lamtumirën asaj. Në të vërtetë, apostujt e hapën varrin dhe betën pa fjalë. Para tyre
u pa vetëm pëlhura që mbulonte trupin e saj. Krishti kishte marrë pranë vetes edhe trupin e nënës së tij të shenjtë. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himnet e kishës së krishterë ortodokse, që psalen gjatë shërbesës së mëngjesorës. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësore janë irmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hyjlindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat përveç dy të fundit, oda e 8 e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9 e cila psalet pas madhërimeve të hyjlindjes. Zbritësoret ndahen në dy lloje përsa i përket melodisë, në zbritësoret e shpejta, të quajtura irmologjike, dhe zbritësoret e ngadalta ose irmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin të quajtur irmologjo. Në traditën e sotme muzikore, përdorim zbritësoret e ngadalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejtë nga studenti ti, Petro i Bizantit, të cilat u përmbunuan pak më vonë nga Joan Protopsalti. Le të lexojmë tekstin e himnit që kemi përsjedhur për sot. Flaka vesuese për djemt dhe për beseliq të djegëse, u ashfaqi ëngjëlli nga lartë prej Zotit fuqimadh, dhe vigjëreshën e bëri burim kryesor të jetës, që zhduku vdekjen të rësisht, përsa i thurin melodi. Se vetëm krijuesin himnojmë ne që u çliruam, dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Le ta dëgjojmë edhe një herë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot, nga fillimi deri në fund. Flaka vesuese për djemt dhe për beseliq të djegëse, u ashfaqi ëngjëlli nga lartë prej Zotit fuqimadh, dhe vigjëreshën e bëri burim kryesor të jetës, që zhduku vdekjen të rësisht, përsa i thurin melodi. Se vetëm krijuesin himnojmë ne që u çliruam dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike, dhe thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kritereve kryesore gjatë psaljes. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë nga dalt ose shumë të nga dalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, si që është ajo ndjenja shpirtërore e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha, teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Himni që
që kemi përzjedhur për sot është kompozuar në tingullin e par ESO. Le ta dëgjojmë të psalur nga fillimi deri në fund. Flaka besuese për djemtë dhe për besë liqtë djegëse, u ashfaqi ëngjëlli nga lartë, prej Zotit fuqi madh, dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës, qështu ku vdekjen të rësisht, përsa i thurin melodi, se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam, dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Le ta dëgjojmë edhe njëherë troparin që kemi përzgjedhur për sot, të plot nga fillimi deri në fund. Flaka besuese për djemtë dhe për besë liqtë djegëse, u ashfaqi ëngjëlli nga lartë, prej Zotit fuqi madh, dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës, qështu ku vdekjen të rësisht, përsa i thurin melodi, se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam, dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Për ta mësuar më mirë pjesën që kemi përzgjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me frazën e parë. Flaka besuese për djemt. Flaka besuese për djemt. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Flaka besuese për djemt. Fraza pasuese: dhe për besë liqtë djegëse. Dhe për besë liqtë djegëse. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dhe për besë liqtë djegëse. Fraza tjetër: u ashfaqi ëngjëlli nga lartë. U ashfaqi ëngjëlli nga lartë. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. U ashfaqi ëngjëlli nga lartë. Më pas kemi frazën: prej Zotit fuqi madh. Prej Zotit fuqi madh. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Prej Zotit fuqi madh. Dhe më pas kemi një fjali muzikore: dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës. Dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës. Le ta dëgjojmë këtë fjali muzikore me vëmendje. Dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës. Më pas kemi frazën tjetër muzikore: qështu ku vdekjen të rësisht. Qështu ku vdekjen të rësisht. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Qështu ku vdekjen të rësisht. Fraza pasuese: përsa i thurin melodi. Përsa i thurin melodi. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë frazë. Përsa i thurin melodi. Më pas na pason një fjali muzikore: se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam. Se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë fjali muzikore. Se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam. Dhe më pas kemi fjalin e fundit për mbyllëse muzikore: dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Le ta dëgjojmë edhe njëherë këtë fjali muzikore. Dhe lartësojmë për herë dhe për jetë.
për ta përvetësuar më mirë këtë himn. Le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Flaka besuese për djemte dhe për besë liqë të djegëse, u ashfaqi ëngjëlli nga lartë, prej Zotit fuqi madh, dhe virgjëreshën e bëri burim kryesor të jetës, qështu ku vdekjen të rësisht, përsa i thurin melodi, se vetëm krijuesin himnojmë, ne që u çliruam dhe lartësojmë për herë dhe për jetë. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzik dashës të radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këti minutajit të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetsoni edhe më mirë të himn, ose himnet e më pashme, mund të nëndishni në kanalin e YouTube të profili Radio Ngjallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të mësojmë t'i psalim Zotit. Ky pra ishte edhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.